gjuhëfyese dhe nuk respektuan rregullat, vëllai i madh dënon të gjithë banorët. Siç ishte paralajmëruar, vëllai i madh ka ndëshkuar të gjithë banorët pasi përdorën fjalor të papërshtatshëm dhe gjuhëfyese brenda shtëpisë. Të gjithë banorët janë në nominim këtë javë. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Natyra e formatit e parashikon se do të ketë konflikte, por çështjet duhet të trajtohen me respekt. Të ofendosh dikën nuk tolerohet dhe talli është e patolerueshme, ka thënë Arbana. Tani publiku do të votojë secili nga banorët dëshiron të shpëtojë, më pak i votuarit do të eliminohet. Brëmjen e djeshëm u largua nga shtëpia e Big Brother VIP këngëtarja nga Kosova e cila banon në Gjermani, Ariana.